Ne konstatojmë me keqardhje një radikalizim ekstrem të kësaj klime, shpesh artificial e të panevojshëm, gjë që ka ngarkuar me tensione, po pse jo dhe me akte të panevojshme, jo thjesht vetëm politikën, e cila në disa raste mund t'i lejojë vetes instrumenta të tillë, si dhe t'i shpërdorojë instrumenta të tillë, porse ka ngarkuar akoma më keq mijëra e qindra mijëra qytetarë, pikërisht me tensione të panevojshme, njëkohësisht dhe me retorika të ngarkuar politikisht dhe emocionalisht, krejtësisht në mënyrë panevojshme. Këto retorika dhe ky radikalizim ekstrem ka bërë që në një mjaft raste, momente tepër të rëndësishme të tilla, sikurse është agjenda e integrimit në një rënan dhe përgatitja me ritëm të lartë e intensitet, po dhe me mirëkuptim e bashkëpunim e zgjedhjeve të ardhshme në anën tjetër, të mbeten në plan të dytë. Ne jemi të bindur që momentin që në përjeton Shqipëria, rruga që ajo ka bërë në këta 22 vjetë pluralizm, kërkojnë dialog në vënd të retorikave, pamfleteve politike dhe gjuhës e egër e të ashpër.